Një ditë pejgamberi alayhis salam i thot njërit për sahabëve, a të tregoj tha një dhikër, që po ta thush atë dhikër, atë formë përmendjet Zotit, është më mirë tha se trish gjithë ditën dhe gjithë natën duke përmend Allahun. E fortë shumë. Apo jo? Pa dita ka 24 orë. Po të thush diçka një herë të vetme, e ke shpërblimin sikur ke 24 orë duke përmend Allahun. Tha po, i tha sahabiu, po ma thuj. I tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, tha thuaj elhamdulillahi adada ma khalaq. Elhamdulillahi adada ma khalaq. Lavdet dhe falëndrim dhe takojnë Allahut sa numri çdo gjëje që ka krijuar. Elhamdulillahi mil'a ma khalaq. Falëndrim dhe takojnë Allahut që të mbushi çdo gjë që Zoti ka krijuar. Elhamdulillahi ma bejnë sema'i wal ard. Falëndrim dhe takojnë Allahut për çdo gjë që është me qiellin dhe tokës. Elhamdulillahi ma ahsa kitabuhu. Falëndrim dhe takojnë Allahut aq sa është libri i tij atje lart, libri Lauhul Mahfuz. Elhamdulillahi mil'a kulli shay wa 'adada kulli shay. Falëndrim dhe takojnë Allahut me një falëndrim që përfshin gjithçka që ai ka krijuar. Nëse njeriu e thot këtë fjali, një këtë fjalë është një herë vetme, vlen më shumë se sa ti ketë nejtë Zotit xhella xhelalu duke bërë dhikr 24 orë.